Përshëndetje dhe dorëtë rishikues, jemi së bashku me intervistën e radhës këtu në ekranin e servisit publik. Këtë javë do të bisedojmë për rastet e shumta të infektuarve në vend, për menaxhimin e pandemisë gjatë stinës dimrit, si dhe për restriksionet dhe masat që mund të vinë si pasojë eskalimit eventual të situatës me numrin e të infektuarve. Për këto dhe çështje tjera do të bisedojmë me zëvendës ministrin e shëndetësisë Ilir Hasani. Mirë se takohemi zotëri Hasani për herë të parë në intervistën e javës në ekranin e servisit publik. Mirë se erdhët. Zotëri Hasani, shumë shkurtimisht, a u akomoduat në karrikën ministrore, si ju duket puna e re? Faleminderit për pyetjen. Është një punë më administrative se sa që jam mësuar unë të bëj punë tjera në sallë të operacionit me pacienta, po sidoqoftë si tjetë, është pak çuditshëm edhe për mua, kjo forme veprimtarisë, si dhe qoftë, po adaptohemi. Plus nëse shtemi dhe pandemin? Pa tjetër, pandemia nuk është prej dje, edhe nuk është prej para 10 ditëve, prej se jam imruar unë si zëvendës ministri shëndetësisë, pandemin e trajtojmë na si fenomen vjetë dy javët e fundit. Kemi këto raste të shumta të infektuarve? Mendojnë konkretisht për valin rritjen e numrit të fundit. Numrit infektuarve? Po. Ka shumë shpjegime për këtë fenomen. Një prej gjërave të cilët e dim dhe jemi të bindur se është ashtu, se kjo është fillimi i valjes së dytë të pandemisë, të Covidit, një gjë që po paraqitet në të gjitha shtetet evropiane dhe në botë, në të gjitha vendet e rruzull të oksor ku fillon vjeshta tash. Edhe është një gjë që është pritur, po përveç asaj, kemi edhe faktor tjerë të cilët mendojmë se e kanë agravuar, respektivisht e kanë shpituar këtë proces. Nuk kemi bashkë sigur se është valja 2, se valja e parë vazhdojnë, e kemi pas gjithë stinës së verës. Fakt është që mundeni mos jeni të sigurt, as unë nuk jam i sigurt, po kjo është simptomatikisht dhe epidemiologikisht fillimi i valës së dytë. Në bazë të parametrave të cilët janë mjaft agresiv ditëve të fundit. Se vijon ende të jetë lartë kurba e të infektuarve me COVID-19? Ministër, ku dështuam? Si qytetarë, si institucione e kështu me radhë? As pak nuk mendojmë se është është dështuar në menaxhimin e situatës. Ne mundohemi maksimalisht me të gjitha masat që i kemi, që të ndërmarim të gjitha masat preventive që të stabilizohet gjendja. Unë kam një propozim, kam një preferencë dhe kam një këshill shumë serioze për të gjithë qytetarët. Kjo pandemi nuk mund të trajtohet vetëm në mënyrë autoritative. Kjo duhet të trajtohet në mënyrë të vetëdijsimit të popullatës. Çdo person, individ, në mënyrë vetanake mund të kontribuojë në përmirësimin e gjendjes. Andaj këtë pyetje tonë po e shfrytëzoj që të në një farë mënyrë të apeloj të qytetarëve që të gjitha masat të cilët janë të preferuara dhe të dëshmuara për prevenimin e zgjerimit të sëmundjes së COVID-19, ta kuptojmë si masa individuale të respektohen edhe jo të neglizhohen. Mos është vonë tani për këtë sugjerime dhe këshilla, pasi që ka filluar dukshëm ose dyfisht rritjet numrit të infektuarve. Edhe pyetja nën pyetja që lidhet me këtë, a është, zotëri ministër, situata serioze në këtë moment në lidhje me pandeminë? Absolutisht po. Situata ka qenë serioze në fillim, ishte serioze gjatë sezonit të verës dhe është serioze dhe tani edhe po bëhet edhe më serioze. Në lidhje me numrin e të infektuarve, më intereson ai zbuloni, ai detektoni vatrat në kohë, apo ka dalë situata, ministër, jashtë kontrolli, duke marrë parasysh edhe njerë shifrat e larta të infektuarve? Nuk ka dalë situata jashtë kontrolli. Kapacitetet spitalore për momentin janë suficiente, të mjaftueshme. Të gjitha parametrat e pranimeve në për spitalet tona janë parametra të cilët tregojnë se kemi kapacitetin në për spitalet që të trajtojnë pacientët janë të infektuar me COVID. Momentalisht numri vdekjeve është nivel ditor është stabil, që do në të thotë se është i madh, ka qenë i madh,
dhe ime të brengosër për atë gjithë të ngohës, po nuk ka trend të rritjes, prap flasë në bazë të argumenteve dhe fakteve që i kemi deri në ditën e sotme, deri në këtë moment. Rritet numri shumë i pacientëve të cilët dalin pozitiv, rritet në të njëjtën kohë edhe kërkesa për testime, respektivisht ne bëjmë thuajse 2000 testime në ditë, në këtë mënyrë proporcionale edhe rritet edhe numri i pacientëve që rezultojnë pozitiv. Gjëja që është më karakteristike për këtë periudhë është se grup moshat prej moshës 20 deri në 30 vjet dhe grup moshat prej 30 deri në 40 vjet për momentin janë më të rritun aq. Këto tre që dalin jashtë që bëjnë parti mund të supozojmë, po unë flas me argumente që kemi momentalisht epidemiologjike. Grup mosha prej 20 deri në 30 vjet është rrit 60% numri të infektuarve prej javës së kaluar, këtë javë. Do të thonë javën e kaluar në grup moshën 20 deri në 30 vjet ka pas 60% më pak të infektuar se sa që kemi sot. Është dikur rreth 49% në grup moshën prej 30 deri në 40 vjet. Kjo është një shenjë mjaft signifikante se këto grup mosha duhet të targetohen dhe të identifikohet ku është problemi me ta dhe të ndërmiren masa më agresive. Pse po shpërndahet ata? Pse s'kan më ndërmarrë institucionet tjera masa përkatës se për të parandaluar? Edhe një herë pyetjen ju lutem. Pyetja është se pse është lejuar, domethënë, cilat institucione janë ata ato cilat duhet të bëjnë kontrollimin në terren në lidhje me çfarë? Në lidhje me grumbullimin e të rrimve nëpër lokale kështu më radhë. Po absolut, të gjitha masat nuk janë respektuar nga institucione, nga subjekte përkatëse. Është identifikuar, janë rigorozuar edhe më tutje, është identifikuar problemi, janë për rigorozimi i masave dhe tani përveç që ka reakcione nga sektori i gastronomisë dhe hotelerisë, ne mundohemi edhe më tutje që të rigorozojmë masat dhe të japim ingerenca më të mëdha inspektorateve për të ndihmuar në terren. Pa ditur në terren, për të identifikuar në terren ata që të padëgjueshmit, të themi. Ministri unë e di se krahasuar me vendet fqinje ne jemi duket qëndrojmë mirë me numrin e përgjithshëm të testeve, por kam pyetje, ti pyes domethënë a bën testime të mjaftueshme, a jeni të kënaqur ju nga numri që bën te ne? Po patjetër. A mendoni se duhet më shumë? Jemi një ndër shtetet në të cilët më së shumti kemi testime, bëjmë testime. Edhe në mënyrë, në një ose një tjetër mënyrë, numri absolut i të pacientëve që janë pozitiv në COVID është shumë i lartë, po ajo është në proporcion me numrin e përgjithshëm të testimeve. A mendoni se duhet të ketë më shumë? Unë mendoj se duhet. Kjo është sa më shumë që bëjmë testime, aq më mirë e identifikojmë pasqyrën e vërtet të situatës epidemiologjike në teren, dhe në të njëjtën kohë ne identifikojmë mund të bëjmë analizat të mbrenshme statistikore për burimin edhe problemin prej ku rrjedh kjo shpëndarje e smundjes. Në këtë drejtim duhet të hyjë se dhe pse disa qytetarë ankohen se me nga disa ditë presin për të bërë testin e COVID-19, ku qëndron problemi? Thënë, për shembull, paraqitemi epidemiologët, ju tregojmë kështu edhe pritëm me 7, 8, 9 ditë. Po, zakonisht, testimi pas kontaktit bëhet pas disa ditësh. Nuk duhet të bëhet testimi ditën e nesërme, pasi të identifikohet kontaktin. Zakonisht njerëzit janë të padurushëm, që të presin disa ditë për të zhvilluar smundja dhe për të identifikuar virusin në vetë pacientin i cili është infektuar. Kështu edhe po ta bëjnë disa ditë më herët, testi nuk do të jetë valid. Mu për këtë shkak, duhet të ketë pak durim ato ditët prej momentit të kontaktit deri në momentin e testimit. Realisht nuk me këtë numër të madh të testimeve, me shfrytëzimin e kapaciteteve të tërësishme në Republikën e Maqedonisë, unë mendoj se nuk ka arsye të... Mesatërishëm, duket se kemi mërinë 2000 testime në dita, po?
Po, tash kone fundit rrët 2000 testime në ditë. Nuk mundem edhe pa ju pyetur, zotë ministër, u bë edhe aktuale, u bë si bajat kjo puna e hapen sapen kufit. Pse jo këtë javë ministër për të hënën tjetër për shembull të hapen kufit me vende fshinje pa PCR teste. Çështja është pyetje shumë e mirë. Është pyetje shumë e vend. Edhe realisht, unë e përshëndes këtë nga dalësim të hapjes së kufirit për këtë vikend. Kjo është vikend i zgjatun. Për shkak të ndeshjes së ditës e enjte? Për kjo është vikend i zgjatun. Dhe me thonë, ne fillojmë të enjten pas ndeshjes grumbullimi i parë, fillon takimi grumbullimi i dytë, respektivisht një masovitet që mund të ndodhë, tam për shkak të efektit të vikendit të zgjatun. Dhe ideja është që të në çfarëdo mënyre ne të prevenojmë grumbullimin e njerëzve. Ndeshja si ndeshje nuk do të ketë vizitor, dhe nuk është ashtë e rrezikshme, mund të grumbullohen në përvendet të tjera njerëzit që të shikojnë lojen, po mrenda në stadion është pa vizitor, po sa i përket vikendit të zgjatun, ajo është një motiv i madh i të gjithë punojnësve në administrat, që të lidhen edhe të bëjnë vikendet të gjata në Kosovë dhe në Maltëzi, mu për këtë qëllime dhe... Kjo është arsyetimi. Është shtyrë edhe shumë i logjikshëm. Por të spjegojmë publikun se disa herë keni përsërit se hapja e kufive nuk do thotë se... Me hapjen e kufive nuk do thotë se edhe rriten numrin e të infektuarve në vend. Se kemi veç më nga ana e Shqipërisë. Absolut. E kam thënë edhe më parë. Unë mendoj se hapja e kufive nuk ka të bëj me rritjen e numrit në vend. Që edhe është bërë shumë mirë që këtë javë nuk u hapën kufit, me që do të ishte përshkruar ndoshta që kjo rritje drastike e numrit të pacientave pozitiv me kufit do ishte përshkruar ndoshta hapjes e kufit. Realisht dhe epidemiologikisht nuk ka logik që të mbahet një kufin mes dy anëve të do më thonë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni dhe Malizi të rrinë të mbyllura për shkak të ndonjë teorie se mund të rritet numri në njërën ose në tjetërën asë. Zotëri Ansoni, me që si jeni shumë të sinqert, a keni informacione edhe për sa kohë do t'jenë të hapura kufit me vendet e rajonit pa PCR teste? S'kam informacione. Nuk është diskutuar? Nuk është diskutuar dhe të gjitha diskutimet bëhen në bazë të situatës aktuale epidemiologike dhe të gjitha vendimet bëhen në bazë të situatës aktuale epidemiologike. Zërë Asani, nuk mundëm edhe pa ju pyetur ndoshta, a ka Wuhan vetëm për Shqiptarët, apo edhe për kompësit tjera, për Macedonia, se të këshu me ratë, ju pyet, sepse, kur ishe muaj i bekuar Ramazanit, si kur disa vend banime Shqiptare, për shembull Qajiri, Tetova, Gazibave, këshu me ratë, kur shifrat ishin shumë klartë, shumë rastësisht ju nuk keni qenë atër këtu, në këtë vend, po si kur shumë rastësishën, u hapën dyrët e klinikave, bëshin disa media, flasit nga në e medjave, bëshin spektakle në për infektive, e këshumë në për klinikat infektive, edhe pyetja është, pse tani sikur vend banimet Macedonëse, kurse, si që nuk ka, të themi, ndoshta as iniciativ nga autoritetet shëndetësore, për t'i ftuar, për t'i briferat mediat, të cilët i drejtojnë publikut, për shembu të aerodromit Karposhit, ku shifrat janë përmi 200. Pyetja është ka Wuhan vetëm për ne, apo... Qka e vetëm për ne? Pyetja? Qka ka Wuhan vetëm për ne? Oshtë pyetjet si të vedisohen qytetarët tani. Nga, ose banorët e aerodromit, Karpushit, Gazibabës, të rritë, të cilët kanë rritur numrin e dukshëm të... Të rritë janë të ri. Pa marë parasysh nacionalitetit, fesë dhe përkacive dhe tjera. Të gjithë kanë nevoj për ndo një adrenalin dhe shfrenim. Nuk duhet ne t'i akuzojmë të rritë, po ne duhet t'i ndërmarim të gjitha masët dhe nuk duhet t'i diferencojmë në bas të ndo një përkatsia. Nuk duhet të komentoj trendet e medjave, nuk duhet as pak t'i komentoj ato. Unë personalisht mendoj se, po mërë parasysh se aja numrat në qajrë ose në aerodrom të rrituna, ne duhet në mënyrë të sinqert të identifikojmë vendet ku kemi problemin dhe aty të targetojmë.
Pa marë para se virusin nuk njef kom si është dëshmu se është përnda në krejt botën. As virusin nuk njef fe. Gërëtan, ne jemi së bashku të gjithë së bashku qytetarët e Republikës e Maqedonisë së Veriut jemi në luft kundër një virusi i cili vërtet është duke na dëmtuar në mënyrë serioze si, është ndërsin ashtu edhe ekonomin e shtetit tonë. Zotëri Ministër, si ka mundësi në shekullin 21 të kemi të hikin pacientët nga klinika, si ndodhin në klinikat e qytetarë, si artisen për qytetarë, qëfar kanë, qëfar pëndodhë? Nuk dua të jem i gjithë dishmi që të ja përgjigje çdo pyetje që ndodh dhe çdo problemi që ndodh në përspitale. Unë kam kaluar më se 17-18 vite në përspitale dhe edhe sot punoj dhe operoj në spital, klinikën e traumatologjisë. Po ato janë probleme individuale të cilat gjithsesi se kanë ndodhin dhe do ndodhin edhe në të ardhmen. Ikja konkrete një pacienti nga spitali duhet të shpjegohet nga autoritetet konkrete të institucionit, prej drejtorit e tjere tjere, në qëse ka pas ndonjë problem. Po, spitalet nuk janë burgje të cilët i mbajmë ne pacientet në pranga. Ne mund maksimum të informojmë organet kompetente që se është larguar një pacient të identifikuar me COVID pozitiv. Pse ka ikur ajo duhet të bisedohet me pacientin. Ekzistojnë shumë paragjykime dhe shumë mendime se kjo smundje është smundje artificiale, është një smundje të cilën pranë, maltretona për klinika e tjere tjere. Ekzistojnë shumë paragjykime për të cilën vërtet nuk do kisha dash të flas tash, respektive të ulim nivelin e diskutimit. Të flasim pak për menaxhimin e situatës me pandemi gjatë dimrit. Si do menaxhohet situata? Prapë kthehem te tema e njëjtë edhe te diskutimi i njëjtë. Ne do veprojmë ashtu si do na diktojnë numrat. Unë lut Zotin që numrat të jenë më të ulët. Lut qytetarët që të kenë kujdes dhe të kuptojnë këtë punë seriozisht, për shkak se lufta kryesore me pandeminë nuk bëhet nga institucionet dhe me urdhna vertikal, po bëhet me vetëdijsimin në popullatës për të ndërmarrë të gjitha masat preventive, treshi i famshëm, distanca, maska, dezinfektimi. Nuk ka filozofi tjetër. Si në Maqedoni, si në Kosovë, si gjithandaj. A është që vështirë, zotëri ministre, ta kuptojmë se duhet të majmë maskët, të dezinfektojmë dhe duart edhe... Po, si që po duket është shumë e vështirë që ta kuptojmë, po me gjithatë unë apeloj dhe do apeloj se vetëmja formë për të mbrojtur nga ky virus është distanca, maska dhe dezinfektimi i duarve, mbajtje higjienës personale. Më interesoj këtë të bidhë, Ministrë Ministrë, më ditë e isha, po planifikon masa, restrikcione tjera, është diçka në plan, qofte dhe izolim eventual të vendbanimeve, qëfar diri tani keni diskutuar e disë edhe në dy afjenin në këtë pozit, po më intereson për publikun? Masat restriktive sociale i kemi pa në fillim të pandemisë. Dhe ajo është ajo që mundet maksimumi të bëhet. Se sa do bëhet edhe sa do mrim ne deri te ai nivel i masave të restriksionit, nuk varet vetëm nga ne, varet edhe nga vetë qytetarët. Andaj prapë apeloj, që të kuptojmë këtë mesaj shumë serios dhe të armët qytetarët i kanë në duart e veta. Vetëm me prevenim mund të luftojmë këtë smundje. Se mbushja e kapaciteteve të spitaleve do në të thotë masa më të agresive sociale, njëndër më të këqijat i përjetuam që është në fillim, karantinizimi e tjere tjere. Unë personalisht nuk e dëshiroj shoqërisë tonë, mua vetës, dhe të gjithë njerëzve që ne të kthehemi në masa agresive, po ne do veprojmë në bazë të numrave. Për shembull, nëse janë hipotetikisht larg qoftë numrat 500 në ditë, atë çfarë masa do të kemi? Nuk dua të flas hipotetikisht. Jeni të shqetësuar shumë, ministër. Ajo është ndoshta përshtypje juaj, unë dua vetëm të them se situata është mjaft serioze dhe do duhet edhe ju, edhe mediat,
dhe qytetarët e kuptojnë se është situata serioze. Apo ndryshe vendimet do të marrin në koordinim me ekipin profesional të Komisionit për Smundje Infektive, e cila punon me një tempo shumë të mirë. I kemi të gjitha analizat në tavolinë dhe vendimet do bëhen vetëm në bazë të numrave. Si do të jetë fati i fëmijëve, nxënësve dhe mësimdhënësve në përshkolla dhe qerte? I kemi filluar me një hapje të limituar të shkollave. E gjithë këtë trend do varet nga numri i përgjithshëm dhe identifikimi dhe analiza epidemiologike që bëhet në teren. Dëshira është që të hapen. Dëshira, edhe unë jam prind, dëshira edhe ime, edhe e ministrit edhe të gjithë komisionit për smundje infektive është që të hapen shkollet, po primare është shëndeti i fëmijëve, shëndeti jonë dhe shëndeti i pleqëve. Do t'jem ma direkt, ndoshta a mund të eskaloj situata në institucionet arsimore, si që pëndë shohëm se pëndohët në Shqipëri, duke marë parasysh gjithmonë, minister, edhe këto shifrat e fundit, nëse nuk ka bëjt dhe në këto momente që flasin, dita e jente, 8 arsimtar janë me koronavirusi, dhe përmi 20 nxënës tjerë ndodhen në vetëizolim. A mund të eskaloj situata? Realisht nuk mund të parashohim se çka mund të ndodhë. Ne mund të kemi një përvojë empirike me hapjen e qerdheve, edhe u pas se nuk është diçka drastike ndë një numër shumë i madh i këtyre mësuseve që punojnë në qerdhe dhe nxënësve në qerdhe, prej se janë hapur nuk kemi ndë një influks shumë të madh të fëmijëve me dhe punëtorëve aty që dalin pozitiv. Kështu që empiria jonë thotë se mund të jemi komod me këtë hapje të shkollave të limituar dhe do e përcjellim situatën si do shkojë deri në fund të muajit dhe në bazë të asaj neve komisioni faktikisht për smundje infektive do vendose për masat e më të tjeshme. Kur jemi të shkollat, ministër, unë e sërish për do them, kërkojnë të jesë e një dy jafë, as dy jafë nuk jeni për këtu, po të keni marë përgjyshë ndoshta nga ministri shëndetësis Venko Filipqe, se pse nuk bot skrinik arsimtarve para fillimit të vitit të rishkollor? Pse nuk kishte skrinik arsimtarve? Të krejt të arsimtarve. Po të paktën me prani fizike, ato shkollat në cilën realizojnë mësimin me prani fizike? Do e diskutojmë edhe këtë punë, nuk kemi ikon, nuk kam rënë situatë ende me analizu këtë si propozim, do e shofim, realisht. Ju thatë se kemi kapacitete, ose institucionet shëndetësore kanë kapacitete për të përballur në këtë moment me një fluks më të madh të infektuarve ose fluksin e dytë. Por, a do të thotë kjo se spitali mobil do të jetë në shërbim të pacientëve? Po, patjetër kemi të veçme spitalet mobile dhe janë në shërbim të pacientëve për shkak. Në qoftë se ka nevojë, në qoftë se ka nevojë. Po. Sa realisht personeli mjekësor mund t'ia dalë në fund me këtë meni fluks të rritë të themi të pacientëve? Është dëshmuar se ne jemi të gatshëm dhe kemi kapacitet të rezerve të personelit mjekësor që punon me raste elektive dhe në të gjitha klinikët e tjera dhe në spitalet e tjera rreth rrotull Maqedonisë, me të cilin ne kemi dëshmuar dhe e dim sakt se kemi kapacitetet të mjaftueshme që të luftojmë me këtë virus. Çfarë po ndodh realisht brenda klinikës infektive? Pse një pjesë e madhe punësorëve japin dorëheqje më të madhe? Çfarë është arsye? Çfarë është problemi? Është më se normale se pas 7 muajve të punës të ngarkuar si në aspektin fizik, ashtu edhe në aspektin psikik, të paraqiten edhe fenomeni i lodhjes, ka edhe burnout, sindrom është i përshkruar edhe në të gjitha librat, më thëmë profesionale. Realisht, unë mendoj se gjdo qështje dhe gjdo problem kërkon trajtim të veçantë, edhe kjo problem kërkon një trajtim, të identifikohen pse ata persone dojnë të lejnë punë, ndoshta edhe janë të lodhën,
për shkak se bëhet fjalë për interval të gjatë kohor dhe mbingarkes shumë e madhe që bie në supet e tyre. Dhe të trajtohet si problemi tjilë që është paratit. A rizikohet klinika efektive të mbetet pa personel mjekësor, pa infermier, pa... Jo. Kemi rezervë. Jo, absolut jo. Klinika efektive, përveç që ka të punësuar mjaft aty në klinikën efektive, kemi edhe shumë personel mjekësor që është rreth klinikës efektive që çdo moment mund të mbuloj deficitet në qofë se hipotetikisht ishim paraqitur, absolut. Ne edhe në këtë periud, klinikët e tjera e kanë ndihmu klinikën infektive. Zë Ministrë, më intereson, a ka ndryshuar numri epidemiologëve në vend, nëse nuk avoj në fillim të pandemis, ishin 8 epidemiologë. Tani, sa është kë numër? Nuk kam informacion. A mendoni se duon të ketë ma shumë epidemiologë? Po, se më dukot epidemiologët, nëse nuk ka bëjë ministrë, ishin ata të cilët lemëron të pacientët që bënë anketimin e që. Si pas informacioneve të mija, mund të kemë edhe t'jemi dhe gabim, janë 4 në Shkup. Fakt është, janë të stëngarkuar atë epidemiologët të cilët e bëjnë këtë punë, atë janë atë personat ose mjekët në hije që punojnë gjatë tanë kohës, edhe vërtit janë, edhe ata janë të mbingarkuar, si kur infektologët, sikur mjekë që punojnë në klinikën e përsëmundje infektive, edhe epidemiologët janë të stërngarkuar. Sa, zotëri Haslani, jeni të kënaqur nga menaxhimi deri tanishëm i situatës me pandemi. Absolut. Çfarë kishin ndryshuar ju, ndoshta? Absolut. Situata është kontrolluar dhe është vepruar në një shumë adekuate në gjithë kohës së pandemisë. Unë ta shem 10 ditet e fundit, se të zëvendës minister në këtë institucion, dhe po për atë edhe kemi disa edhe informacione ndoshtë të cilit nuk ka mund t'im bletë përshak, se është një sër informacione dhe të dhëna shumë të më dhatë të cilit gjinde në Ministrinë e Shëndetësisë dhe të gjitha masët të cilit janë marë këtu. Por në përgjësi në që ose më pysni si vërëtues i jashtëm, për jashtëm, mendoj se është menaxhuar shumë mirë kjo situatë e pandemisë, po tash edhe si mbrendshëm unë shoh se ka qasje shumë serioze në trajtimin e të dhënave të cilët i marrim çdo moment, çdo minutë nga terreni, dhe qasje shumë serioze që i bëhet atyre të dhënave dhe veprimeve të cilët miren si rezultat i analizës të dhënave që dalin nga terreni. Pse atër opozita vazhdimisht akuzon pushtetin, ekzekutivin, institucionet e shëndetësore se nuk menaxhon, keq ka menaxhu situatën të rinë shumë rrathë? Për në opozitën. Qëfar ishte a i paralemrimi nëse nuk avojës e të rëminisën se së shpejti në përpikat kufetarët, kinë se do të hapen testet shpejta për udhëtarët nëse nuk jam gabim? Diri kush puna? Po, është paralajmëruar dhe shpresojmë se së shpejti do bëhet regjistrimi atyre testeve edhe në Republikën e Maqedonisë, të cilët janë testet të shpejta, për brenda disa minutave, faktikisht brenda disa minutave, nuk e kom edhe informacionet unë definitive, brenda 15-20 minutesh do të dalë testeja, e do të najletoj shumë punën, më së të folim vetëm për kufi, po edhe për shumë institucioni, për hyrje, për qasjen e vëj institucioni, se 15 minuta pritje nuk është as pak shumë, për që të fitojmë ne informacione është pozitiv ose jo, a një orë, dy orë është vërtet një... A do t'jene dhe matë lira këto teste, nuk do t'jene ato ka 4.000 denarë kështu? Posh, ideja është që do ketë ma, do jenë testet më të lira. Me interesun në lidhje, ministrë në lidhje me terapinë, qëfar terapi aktualisht u jepet pacientve 3 muajve të fundit që kemi edhe është për të përshëndetur që kemi një numër të madh të dëshuruarve dhe qëfar terapi tjetër jepesht në fillim të pandemis? Do flitni me infektologët për këtë punë, ata kanë qasje shumë serioze të situatës. Besë se e dini, për që ta e... Po, mendoj është pytje profesionale, është detaj profesional të cilën ata e kanë zhvilluar muajt e fundit dhe ato janë në bashkëpisedim me kolega që meren me këtë problematik,
Ata janë shumë të averzuar, saktë dinë se në çfarë kohë cilët barnat e jepen në periudhën kur paraqitet ajo citokinës, ajo valja e citokinave, në atë kohë duhet të suprimojnë imunitetin e tyre. Tjerë është një shkencë në vetë të cilën kolegët e tanë po e zhvillojnë dhe unë kam besim të plot në kolegët të cilët i trajtojnë pacientët me këtë infekcion. Semin e prak të fillimit të stinës së dimrit, kur fillon edhe gripi sezonal, kur të fillon vaksinimi i qytetarëve nga gripi sezonal, ndoshtë edhe ka filluar? I mora informacionet e fundit se kendra e për shëndet publik ka siguruar më vetëm një numër të konsiderushëm të vaksinave dhe ka filluar që të vaksinoj. Në ndërkohë është në procedurë instituti siguron një numër të konsiderushëm çdo vit të vaksinave. Tash nuk e di sakt me cilën deri ku kam rritur procedurën. Procedura po realisht do duhet besoj se shpejti që të jetë edhe ajo. Keni informacione ndoshta sa doza deri tani planifikohen të në çdo vit dikon drejt 40.000 doza sigurohen. A prisni probleme shtesë gjatë menaxhimit të pandemisë ose kur do të filloj edhe të përzinë edhe rastet e koronavirusit me këto të gripit sezonal? Po, pa tjetër se gripi sezonal është e superponohet me këtë pandemin dhe me COVID-19 dhe sigurisht se do paraqiten edhe pasqyrë më të rënda klinike, sigurisht se do interponohet edhe numri i pacienteve, po edhe jo gjithmonë mund të identifikohen se cili simptomatologi është prej gripit sezonal ose prej COVID-it. Në fund të fundit të dyjet janë gripra, të cilët mund të ndihmojnë njëri tjetrin. A mund të na ndodh për shembull, kur me terapinë me të cilën kurojm gripin sezonal të kurojm rastësisht edhe gripin ndër një pacient që është i infektuar me COVID-19? Mos të hipotetizojmë se patjetër se po, është terapia mund të ndodhë që gjatë trajtimit të trajtosh edhe njërin edhe tjetrin. Zërë Hasani, në ka që pyetje pate për këtë intervjistë, nëse keni diçka për të shtuar, e që nuk ju kam pyetur, lirë shtrëdhon. Faleminderit shumë për intervjistën, unë do shfrytëzoj rastin këtu, që të fokusohem edhe njëherë në apel të qytetarët. Numri i të infektuarëve po rritet, dhe vetëm një armë që posedojmë ne, jeni ju qytetarët. Nuk jemi ne autoritetet, po ju qytetarët të cilët mund të mundohemi që në mënyrë të përbashkët të luftojmë këtë armik i cili ka shumë të panjohtuna për në të armën. Jemi në prag të sezonës së vjeshtës dhe dimrit, po thëmë, jemi në prag të valjes së dytë, faktikisht me informacionet që i kemi të fundit, valja e dytë fillon e gripit, e kësaj COVID-it, kështu që të jemi vigilant, të ikim ahengjeve, të ikim grumbullimeve, të çfarë do lloje që tjetë ajo. Ne po e bëjmë maksimumin si institucione që të limitojmë në mënyrë institucionale, po ngritja e vetëdijes të qytetarët është më e rëndësishme. Edhe vetë në fillim më thatë se këto tri masa është aq vështirë të pranohen, unë mendoj se shumë vështirë po pranohen nga qytetarët, dhe prapë them dhe apeloj, ju lutem, të keni kujdes të gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë Veriut, se arma më e fortë jeni ju në luftë kundër këtij virusi. Faleminderit që ishit pjesë e intervistave të javës në Tavë Modi. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, faleminderit që na ndoqët. Bashmi në pafshim javën e ardhshme.